Unë e di që ka shumë çifte të cilët e planifikojnë shtatzanin, do të thonë të bërit prind. Po nuk e di nëse ka prind të cilët e planifikojnë jetën pas shtatzanis, jetën e prindërimit, pasi të lindë gruaja, cilat janë kushtet, detyrat e njëri tjetrit. Përballja e përgjithësisë. Përballja e përgjithësisë dhe menaxhimi i kohës që është kryesorja. Sepse ne e dim që në ditët e sotme duhet të punojmë, duhet të kemi të ardhura të patjetërsueshme sepse jemi në kohën ku jemi, por sa jemi të gatshëm që të përballemi për një rritje sa më të shëndetshme të frytet që sjellin. Tash, kjo po e vjen çat pasojën. Okej, unë po bona aprint, e heki galen, kushtimisht po tham, edhe hajde t'ja jap një telefon që tash se po du me pushujim lodhë prej punës. Nuk besoj që dikush nuk ka që me kalu me kohë me fmine vetë, ose nuk përkushtu, kejto është normale, mi po vetëm najherë, nuk është tash në gjithë se këtë jarës është në... Ama është qështë ati qështë zhjithë, e kalon kohën që malë është vjen për punës krejtë, po fillon fmija me qajtë se e lypë teknologjinë. Pra ta thamë për një moshë të caktume. Djalja mi ka 4 vite edhe unë në thamë që djalja mi din alfabetin, i din numrat, o dhe një me lumëtër, e normal që këzone që i din, mirë po e ka moshën e caktume, kur e shikaj? Ilja, me ndonë se, ndështë edhe si rjedhoj alfabeti, numrat e këto, mundën me mësu edhe prej telefonit, sepse pikrish ka morë shumë mesajë kove të fundit që njerëzit më thonë, këto e më benefitet, pëse në zonë se të flasin, pëse fmit, moshë të heshme flasin gjuna ndezë, pikrish nga... Pra ta thash në moshë të caktume, sepse, okej, 0 deri në 2 vjetë, unë të psikologove djallën e kam pas, edhe po, ka qenë ndalume, mirë po tash, kur e shëtë që është rritë edhe ka kuptu edhe edhen, sepse e di sa agresiv bëhet nëse shikon që atër kohës. Edhe, normal që më bënë keqë edhe mu si nanë. Mirë po në e moment të caktume, pse jo? Okej. Për një kohë të shkurt, edhe kur e shëtë që po merë senet mira, pse jo? Mirë po nëse kalon këtë kohën. Po, pa dëshim, një të lirë të ashtë debatoni. Është shumë rëndësi, ne si prindë, si edukator, si që jemi matë më dhejtë, do më thonë përgjegjës për fëmin, është shumë rëndësi me kontrolu fëmin qka. Qka po shikon, nuk mundet me u bo agresiv me një loj që është edukative, që e mëson për diqka. A ju të kuptu që është kreative, i ndihmon në të folun, i ndihmon edhe pse zoja tha që mundet me mbyllë në vetën, po tani, sidomos në edukim, kemi loj games që janë interaktiv që mundet ma shumë si një fëmija aty me qenë. Ose kur kalon shumë kohën të dhe... Shumë të mira, kohë shumë të dy ora jo është, ma te për nuk mundet se... Desha të ndërlidhem të zonja në fjallë që tha, nëse nuk e merë teknologjin, bëhet agresiv. I bije kjo që fëmija ju të ka krijuar një farë loj varësie me këtë? Jo. Apo e kështë kuptova? Jo, unë e shot ashtë edhe të fëmi tjerë, të shoqet e mija, të fëmi të këtyne, e zëgjali jam, nëse ka qenë, do njëherë, e shumë njërë, thëmë, më s'ka nejtë shumë najpet në tablet, sepse edhe tema ashtu do tjetë, duhet të telefon, sepse telefon është me folë, në tablet. Po, flasim për teknologjin. Dështë ma adekuate kështë me qenë teknologjia dhe fëmija, se sa telefon... Ska rënsipit, po telefoni, pjesa e fëmijeve krejt në moshat e hershme, këtë pjesën sa janë ende të vegjën, dërisa fokus do dujtë ndoshta tash të kalonë pak edhe tek fëmijët, cilt mosha 8, 9, 10, 11, është gogja një moshë kritike për fëmijët.